Një rinjëthirje në rrjetet sociale për këtë protestë që duhet ishim të gjithë bashkë këtu dhe ne jemi të bashkë të gjithë këtu. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam këtu si besoj shumica prej jush si një nën e terrorizuar, e tmerruar dhe në fakt parafolësit i thanë të gjitha kërkesat. Vetëm një kërkesë e kam me ngulmë që ti mshoj pak më shumë. Ajo është transparenca përsa i përket ngjarjes. Në lagjen time kam dëgjuar shpesh fëmijë të kësaj grup moshe me thika në përduar, me një fjalor banal, teksa thon pikërisht dhe tekstualisht që edhe nëse bëjnë ndonjë gjë, un jam minoren dhe shteti nuk më bën asnjë gjë. Kjo më tmerron. Gjithashtu edhe video që ka qarkulluar nëpër TikTok i atij djalit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që thoshte që edhe unë kur të shkoj në Shqipëri do ta bëj një gjë të tillë. Pra jam të bindur se këtu mund të bësh çfarë të duash, mund edhe të vrasësh dhe nuk do të merren masa. Kjo është gjëja që më shqetëson më shumë. Kështu që unë kërkoj absolutisht transparencë të ngjarjes. Pra ka kaluar një javë nga kjo ngjarje të mërshme dhe opinioni publik ende nuk ka një transparencë të dinamikës të ngjarjes. Ku në fakt thotë që nuk ka pasur një person të dytë të përfshirë në të vrasje, ndërkohë që deklarata e fëmijës të plagosur është tjetër gjë komplet. Kështu që ju lutem, ti mësojmë pak më shumë faktit të transparencës dhe ti shkojmë deri në fund. Ju lutem, është një kërkesë që organet kompetente duhet ta marrin shumë parasysh, ta çojnë deri në fund këtë ngjarje, të ketë drejtësi maksimale dhe transparencë. Duam transparencë totale për gjithçka që ka ndodhur. Dhe drejtësi për Martinin. Faleminderit shumë.